Urime dit lindja Bob, sot është një ditë e veçantë për ty, nuk mjafton as ditë, as muaj, as vite për të falemderuar gjithë shka që ke bërë për ne. Të urojmë urime dit lindjen, jetofsh e gëzofsh bashkë me ne edhe 100 vite të lumtura, dhe në fund le të shkruan surprizë djep me Italia e Gjermania. Urime nga listat të jenë bërë të urojmë në drejkut.